Këtë se di. Ah, mos! Si jeni për 20 euro, mund të gjeni logot që kam këtu me foto? A i provojmë njërë? E provojmë njërë. Kjo? Telegram? Po. Nuk e di. Telegram? Po. Këtë se di. Ah, mos! I'll try. E provojmë? Oh, Telegram. Bravo. Easy. PayPal? Normal që do e gjejsh, është shumë e mirë në anglisht. Google Drive? Google Drive, po. Viber? Po. Dhe fundit? Super Sim, the one that you work with. Yes! Bingo! Urdhëro, ke fituar 20 euro, e dashur, e vetë 30 GB që ti përdorsh në Shqipëri, në Kosovë dhe në 75 vende të tjerë të botës. I'm gonna use this, se do jem në Kosovë next week, edhe në fund të maj do jem në Itali, so Tjetër, ti And follow përdorësh, her. Follow her. And use Super Sim, you need it. Përdorni Super Simin, normal. Gjithmonë, kudo që të shkoni me Super Simin. Është shumë e mirë. Oh.